Vlera, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi me nda me ju përvojën time sportive dhe sukseset e sportistëve tanë. Kënaqësi edhe për neve me nda sukseset e sportistëve, sidomos në shumë fusha të ndryshme të sportit, post futbollit edhe basketbollit që nështë ta jemi mësu. Edhe noti është një sport që ka zhru këgja interes kështu kohëve të fundit në vendin tonë. Tregona pak a shumë për ushtrimet edhe për periudhën e përgatitjeve të garës të cilët e keni pas në Golden Orlando, sepse nëse nuk gaboj e keni në periudat të ndame këto përgatitjet për gara? Fillimisht, në fillim të vitit edhe në krijimin e kalendarit të garave, ne trajnerët punojmë në makrociklin edhe i ndajmë garat kryesore të vitit, ose të pjesës së parë të vitit dhe pjesës së dytë. Neve na duhen gjithçysh disa garat të cilat janë kualifikuse për garat të mëdha ndërkombëtare, ndërsa në pjesën e parë të vitit e kemi pas garën Golden Orlando në Kroaci, si garë kryesore dhe tani jemi në pjesën e tranzicionit të makrocikleve dhe do punojmë për kampionatin e Kosovës, i kemi dikon 15 javë që përgatitje dhe në këtë mënyrë e përmbyllim pjesën e parë të vitit dhe në shtator kthehemi përsëri në pjesën tjetër. Që është pjesa e tretë, nëse s'ka bëja? Është pjesa e dytë, po në pjesën e parë, garë kryesore ka qenë Golden Orlando për kualifikim të garave të mëdha. Vjetë flasim pak për emocionet e juja si trajnere. Në momentin që bën gara, për shembull Irina që ka qenë tashmë në gara, ka pas sfida apo besaj dhe deri në arritjen e shumë medaljeve dhe që i ka fitu për Kosovën. Tregon pak për emocionet e tua kur jeni në sallë edhe në momentin e lojës, çush janë ato emocionet e para? Emocionet kanë qenë të papërshkrueshme në këtë mënyrë. Ne gjatë krejt vitit e bëjmë një punë që nuk shihet. Nuk shihet intenzivja, por kur e dina që kemi pas një punë, kemi pas një konsistencë, një përgatitje shumë të madhe gjatë krejt vitit, paka shumë edhe kemi prit që kemi me pas sukses. Po, kur e pam kohën edhe kur e pam Irinën, debutin e saj me vendin e parë, ka qenë një gëzim shumë i madh, edhe ma e mira është që jemi gëzu të gjithë, edhe kemi pa edhe sportistat të tjerë që janë gëzu edhe janë motivu që me vazhdu hala ma shumë me stërvit, po ka qenë një gëzim shumë i madh. Ndërsa Kosova qysh po qëndron me notin, me fushën e notit, sidomos në gara ndërkombëtare? Po tash tu i pa që çdo herë po thehen rekordet edhe po thehen rekordet të rëndësishme. Më thonë, këtu kanë qenë rekorde që nuk janë thyer që prej vitit 2019-2021. Tu e pa që kemi progres, tu e pa punën që po e bëjnë sportistat, është të shku për para, ka shpresë që noti ka me vazhdu me u zhvillu hala ma mirë. Kemi sportista talent, e shohim për kushtimin, one si trajnere, gëzohem shumë kur e shoh që sportisti po ka vullnet, po ka dëshirë me mësu hala ma shumë. Kjo është pjesa ma e bukur e trajnerit, kur e sheh potencialin, e sheh që fëmijët po kanë dëshirë, edhe na si trajnera tani pa tjetër do të me dhonë ato maksimumin prej neve që mja u realizu qëllimet, mja u realizu dëshirat. Më vështirë si trajnera apo si garuese, se një kohë ke qenë garuese edhe ti në fushën e notit kështu? Shumë pyetje e bukur, emocioni, çdo emocion e ka atë rëndësinë e vet, edhe si garuese është një emocion shumë, një adrenalin, një mendjes presi me shku në ato gara. Si trajnere ki hala ma shumë përgjithësi, ki përgjithësi edhe suksesin në sportistav, po
Si garuzë ndoshta suksesin veç tënd, ndërsa si trajnere të tërë klubet. Ndoshta është ajo që si garuese mendon vetëm për veten dhe për garen, po si trajnere të shmënu për garen e kritë. Në kini gojle më të madhe. Në këtë rast në garen në Dubrovnik, unë kam qenë në rolin e përfaqësuesës sportistave nga federata, e kom pas një përgjithësi hala më të madhe, jo veç të garuzëve të klubit tonë, po të krejt Kosovës. Edhe është konsideruar një garë me sukses për gjithë neve, edhe i uroj të gjithë sportistave që kanë pasur rezultate shumë të mira, se cili prej tyne ka pasur rezultatet më të mirat të tyre. Shtu ka qenë një krenari shumë e madhe. Po edhe si sportiste është tepër e bukur edhe ja uroj se cili sportist me mri deri në qatë nivel që me pa që edhe emocioni i garës është vlerësohet edhe është shumë i mirë. Po që shka këtë eksperienca në Dubrovnik? Tregona paka shumë dështa edhe për garat e tjera dhe për pjesën e medaljeve që i ka fitu Erina, 2 të arta dhe 1 të argjent. Gara ka qenë shumë e fort, ka pas një konkurencë madhe prej sportistave më të mirë nga Evropa dhe nga rajoni. Erina ka thyer rekord në një disiplinë shumë të rëndësishme, 100 metra stil shpin, duke garuar me sportistat e tjerë që janë nivelit të lartë evropian. Po, edhe notuesit e tjerë të Kosovës kanë thyer rekorde, kanë thyer rekorde të grup moshave të ndryshme, dërsa kjo e Erinës është i grup moshës senior ose absolut. Paraqitja ka qenë dinjitoze, kemi shkëlqy përgjithësi. Dhe nga bëhet shumë qefi edhe ne kur të gjojmë për sukseset të tilla të krejt sportistëve tanë kudo edhe në çfarë do fushë të sportit. Sidomos sporti, Kosova që po njihet sa më shumë prej sportit edhe po vinë shumë medalje për Kosovën në vend nga sportist, qoftë në NATO, qoftë në fushat tjera. Vlera ndoshta me të pyetë edhe sa është e rëndësishme sporti i notit për krejt prind që kanë qef me fillu fëmijët e tyre me një aktivitet sidomos qysh është edhe sporti i notit, sa është e rëndësishëm edhe qysh ndikon në zhvillimin e fëmisë kur për shembull i bin moshat hershme që prej 5-6 vjet. E dim që sporti ose kur fillon masere, nuk e di, po ndoshta po thon 5 vjet. Është sport që fillon prej moshës të hershme, edhe dia që është sport që e shtin në funksion gjithë trupin, përveç benefiteve të fizikusit, ato ka edhe benefite të aspektit mental, në thonë zhvillimi motorik, zhvillimi kognitiv i fëmijëve, do t'jenë shumë më të mirë në fokusim, në mësime, edhe shoqëria, do të thonë socializimi që e krijojnë në një habitat sportiv është shumë i shëndetshëm. Edhe në anë të lojrave të ndryshme, fëmijët fitojnë vetbesimin, kanë më shumë vetbesim, është shumë e bukur në të gjitha aspektet, thonë fëmijët rritën në një habitat të shëndetshëm. Kjo është e mira, ndoshta edhe me u mos. Ka interesim të madhe të njerëzve që t'jenë pjesë e klubit të notit, kështu? Po, interesimi është shumë i madh, çdo herë edhe veç po rritet, sidomos tash në sezonën e verës, që ku gjithë dojnë me mësu notin për me shku në pushime. A mundën me mësu notin për shumë pak kohë, kështu? Varet prej se cilit individ ndryshe, po... Se na e kena po më do këtë qëta që si pak para se më ardhë vera, din mundohemi edhe me shku me po trupin e mirë për vitnes, për me mësu notin edhe krejt, po sa ja arrina është krejt pyetja. Bazën e mëson, varet edhe prej trajnerit edhe angazhimit të sportistit, po një bazë, një water safety pa tjetër që po, sa është të rëndësishme për shembull që kjo që krejt me ditë notën, se ka shumica edhe prej shoqënisë tonë që ndoshta rriten të mëdhenj, nuk e mësojnë notin kur kanë qenë të vegjël, mandej rriten edhe
nuk guxojnë për shembull me shku edhe me ulja fellë se nuk din natë. Kështu që sa është e rëndësishme që çdo individ me ditë notë. Që nesër mas nesër me u shmangët e ndonjë Fatkeqësisht fundmi e lexova një lajm që nuk është që qëndrojmë shumë mirë në këtë aspekt, për shkak se sporti i notit në vendet e tjera mësohet në për shkolla, edhe është në kurrikul të shkollës, është si primare për me ditë me notu në atë aspektin me qenë të sigurt në ambientet ujore. Lexova që nuk është që qëndroj mirë edhe që rastet fatkeqësit janë shumë të mëdha. Për atë duhet me mësu prej vegjël edhe me u eduku në ambientet e ujet prej kur jena fëmijë që pasaj mos me ardhë në fatkeqësi. Dhe mos me pas fobi, ndoshta. Po, edhe fobia është mos mu kriju. Po edhe nëse është fobia me pas hapësirë ku me largu fobin. Po kjo është shumë e rëndësishme. E qësh mujna me largu fobin ndaj ujet kështu? Tu përball me të përbësej. Tu artë. Tu përball, po edhe pa tjetër të duhet me pas një profesionist ofert që të orientan edhe të drejtan në rrugtim. Po se ndihen ma të sigurt kër e kanë një profesionist ofër. Një profesionist që është i pashmangshëm kështë. Po du me të këty vlera pak tek pjesa e garës cilën e keni pas në Kroaci, ku Irina me rezultatin e saj ka arrit me i grëmbullu 680 aqua points. Sa janë të rëndësishme këto pikë për një shtet ose për një garues edhe cilë është nështa aj numri që duhet me arrit për me fitu në shtatë të drejtën, për me marrë pjesë edhe në lojra olimpike? Po, 680 aqua pik të Irinës janë për ne, për nivelin e Kosovës, janë mirë, janë shumë. Mas shumë të që kemi mujtë me arrit është 739, po nuk është letë. Nuk është letë, tu e konsideru edhe kushtet që i kemi. Për arritjen e normës olimpike, na duhet ala ma shumë punë, duhet të paktën 800 aqua pik me arrit, po si çdo shtet në zhvillim, kemi kartën e universalitetit, e cila i mundëson të gjitha shteteve në zhvillim për të marrë pjesë në gara të mëdha si lojrat olimpike, kampionati evropian, kampionati botror, edhe në këtë mënyrë sportistat tanë gjenë eksperiencat të ndryshme për me i pru në Kosovë dhe për me u zhvillu Kosova. 680 pikë me një rekord janë të kënaqshme, po gjithmonë synimi është hala ma shumë. Po shpresojmë që në këtë fazën e tjetër të arrimje dhe që të merrni pjesë të fitoni të drejtën për me arrit në lojra olimpike. Ndryshe Gelin, vlera e kalon Amerikën edhe ka ardhur me jetu në Kosovë. Sa vite u bën tash? Prej pandemisë, 5-6 vite. Okej. Po. Dhe thonë, jam këty pak para pandemisë. Pse? Po, këtë më kam pyet, vazhdojnë me më pyet, edhe në vazhdoj hala me refleksu. Jo, për pjeshman nuk i kam ra. Gjithmonë synimi im ka qenë që me zhvillu sportin e notit në vend. Me zhvillu notin në Kosovë, me krejt eksperiencat e mija. Po qata ka marrë menja qatë sa ke jetu në Amerikë që je përshtatë dhe ke mujtë me vazhdu jetën atje, po veç nuk ke dasht vetë dhe je këty në Kosovë, apo nuk je përshtatë? Ka qenë sfiduse, si studente dhe si garuse profesionale, me i balancu këto dyja ka qenë shumë sfiduse në një vend të ri. Kom arrit me mi prik që ato qëllimet që i kam pas, edhe kër u ktheva këto, thash, po më isha me bu diçka ma shumë për venin tem. Edhe po, sfiduse ka qenë, për çdo sportist, student, internacional në një vend të ri është sfiduse.
Po, sa ka qenë sfiduese ndoshta për ty në fillim me u ambientua dhe me u përshtat me stilin e jetës këtu në vendin tonë, marr parasysh fakti që është po besoj kogja ndryshe prej atje në Amerikë që e mësua dhe e ke pas. Kur jam kthy, po ka pas një reverse cultural shock. Vështirë, po u riktheva shumë shpejt. Kjo është e mira e sportistëve që me njëherë e gjejnë atë rikthimen, qaja është e bukura, kur ndjehesh i lodhër, kthehesh me njëherë, nuk është edhe që ki shumë ko me u ndje Çka ka pengu mas shumë të në fillim, kështu që e ke pas diçka që ndoshta e dyket unë dhe tjerëve që pse çështo është të. Ende jam në atë pikë, duhemi me qenë më të hapur për me mësu. Shoh shumë shpesh që nëse dëshiron me mësu dikon diçka ose veç i jap një informat, më njëherë kaloj në defense që na i dina gjitha. Kjo ka qenë edhe vazhdon të jetë se dohemi me qenë të hapur për me mësu ma shumë ose për me njoft diçka të re. E di unë, po veç për të vesh ti qështë. Kjo është. Ose hajde se e di unë, e kena dhe këto, hajde se e di unë. E që këtë ka pengu mas shumë tja? Po. E që ka të pëlqen mas shumë të, shtë? Po flasim prej periudës kër je këthy. Qa për shembull kur ke qenë në Amerikë, ndoshta qa të ka mungu prej Kosovës? Më ka mungu kjo shpresa që e kemi. Gjithmonë çdo ditë çohemi mëngjes edhe e kena një shpresë madhe. Ka mu bo mirë. Që kjo është rrafshi që ja bojmë vetë. Ama ke e bukur. Ama po. Që ke e bukur. Edhe mu pëlqeu. Pse? Për tu që Amerikanë nuk e kanë që të shpresën, janë ma dëshpëruar, apo? Më me thonë ma realista. Ta kanë jep qatë vaj, për shtë? Ma realista. Okej. Po, na e kena edhe është mirë, se vullnetin e gjejmë atë, edhe motivimin, unë përsho shumë të bukur, si që tha dhe doni. E ka shpresë gjithmonë. Edhe jam kështu optimist që ka me unë bo mirë. Ne kemi edhe thonë, një shpresë avde së fundet, shqyqër. Mos avde asheq. Jo, s'ka me vdek, s'ka me vdek. Kemi optimist, të njëse me energjit mirë. Vlera, tregona pak edhe për punën që keni me bo bashkë me studentat edhe me antarët e tjerë të klubit gjatë kësaj periude të verës, po ashtu edhe të vjeshtës që po vjenë, se po besoj që përgatitjet për kampionatin e Kosovës, po ashtu edhe për garat e tjera, vetë se kanë fillu. Qësh është pak kjo procedurë me nga të regu? Si që ka ma herët, programin në ndojmë në makrocikle, edhe në fond të makrociklit është një periudhë që i quhet taper, kur ndalët një intensiteti, ullët volumi, rritët intensiteti, po pas garave, normalisht ne gjithmonë do e ndjejmë një lodhje, ose do kemi nevoj për një pushim ose tranzicion. Tash jemi në fazën e tranzicionit të ushtrimeve. Kampionatin e Kosovës e kemi në fund të qershorit, kështu prap duhemi me qëndru të fortë dhe me vazhdu projektin e sezonës të verës, po shpresojna që rezultatet me qenë alamat mira, që me qenë në kampionat Kosovës. Kjo është halama krenari që me marë pjesë në kampionatin e Kosovës. Unë do të me u konsideru si gara ma e madhe e vitit për ne. Po, ekipi veç ka fillu ushtrimet, e kemi një ekip shumë të mirë, senioret, vajzat që punojnë me to çdo ditë, gjithashtu e kena edhe rekordin e 4 herë 50 metra stil të lirë, ku garojmë të 4-tat së bashku, ashtu të 4-tat edhe stërvitjet i kanë së bashku, si në pishin, ashtu edhe në fitness, në përgatitje jashtë ujit. Po e ka një punë, një përkushtim të shto faktin që se cila i ka dhe obligimet akademike
dhe gjejnë kohën për përkushtimin edhe ndaj sportit. Verën e pas këtë ngarkuar ballë, kështu që ani vesna metët kur tjetër është me uru shumë suksese në garat e Kosovës, edhe faleminderit që po vazhdoni Kosovën me ngrit sa ma lart në sport, sidomos në fushën e notit. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën, gjithashtu kisha dashur me i falënderu të gjithë ata që besojnë në punën e klubit Notit Prishtina, prindërit, sportistët, federatën e gjithë. Faleminderit Po shumë. urojmë edhe po shpresojmë që edhe shumë medalje tjera të arta në ëmbrellën e klubit të Notit Prishtina do të vinë në vendin tonë në Kosovë. Faleminderit shumë Lira, Faleminderit shumë për juve.